dhe që ose ne duhem që vidin 2013 ta bëj vidin e ndryshimit, ne nuk duhet të reshtim së besuari se një rilinje shqiptare nuk është e mundshme, është e domozdoshme, dhe se për një rilinje shqiptare, ne do t'jemi të gatshëm që jo të mbrojmë, por të shtojmë si as njerë tjetër votat tona dhe as një vot e jona të mos preket. Kjo është rruga për të rejlindur këtë vënd, dhe në këtë rrugë ne kemi gjithë vendosëmërin që të mos të rrhiqemi as një milimetër. Sepse edhe 4 vjetë të tjera me një qeveri që rria ty ku është me një tjetër mandat të vjedhur, do të thotë që dhe Etiopin dhe Nigerin të shikojmë nga mbrapa dhe të përfundojmë në një situatë nga ku jo më për disa vite po për disa dekadë dhe kemi shumë të vështirë dalim. Kur flasim për borgjim, i cili sot është përtej të gjitha mundësive për të përbaluar normalisht dhe cilin kërëministri kërkon të anëzjeri jashtë kufive për të përcaktuar nga ligji, atere kemi parasysh se borgjet i merë saliu dhe i paguen shqiptarët për të financuar qëfar? Për të financuar atë korupcionin që nga qonë në atë batak ku sot u gjëndëm në klasifikimin e transparentën tërkomtare dhe nga ku prodhohet dhe i prodhohet balta e ati derrit që tërheqë popullin me vete në procese zjedhore. Askush nuk duhet ta mendoj se kur flasim për borx, i vetmi borx që ka është borxhi që ka tek dyqani familja e tij. Ka dhe një borx tjetër, që është borxhi publik, ai që merr qeveria, por që e paguajnë shqiptarët. Sepse të gjithë duhet ta dinë që sot ka kaluar 3000 eurot borxhi i çdo shqiptari madje i gjdo që lindë. Gjdo fmi sot lindë me një borç 3.000 euro. Dhe gjdo familje shqiptare sot paguan në vit 800.000 lek për shpenzimet e borçit që merë saliu për të financuar ato punë publike që kanë bedur të gjitha për për shkak të ati korupcioni që nga ka zhytur ne në fund të klasifikimit për sa i përket perceptimit të korupcionit në vëndet e klasifikuara. Kjo është e gjitha një situatë që përmbleth gjithë spektri në shqetsime në tonë. Në qofë duham që të kemi institucione më funksionale, duhet kemi zjedet lira. Në qofë duham që të kemi drejtsi, më funksionale, duhet kemi zjetë lira. Qovëse duham që të kemi arsim dhe shëndetsi ku njerëzit shërben si pas nevojës dhe jo si pas gjepit, duhet kemi zjetë lira. Qovëse duham një sistem taksimi ku kush fiton më pak, të paguaj më pak, dhe kush fiton më shumë, të paguaj më shumë, duhet kemi zjetë lira. Qovëse duham që të rinve, të japim një mundësi të rinjve për të hapur një biznes, për të vetëpunësuar në rëmjet një biznesit vogël, dhe për të fituar mjaftushmërisht para, që të mosu dridet dora, kur duan të blejnë një dhurat për ditlindje, për fëmijën, duhet të kemi zjede lira. Që ose duam që të mos e katandisim, tokën e bukës në Shqipëri, në djerë, në bas djetë vjetër, sepse së do ketë më kushta punoj, për shkak se gjithë rinë, ikin nga fshati, nga që toka e babës nuk prodhon mirëqënje, po prodhon vetëm frymë për bjetes, duhet kemi zjedet lira, sepse vetëm për me zjesh lira, mund të kesh një qeveri që e ka mëndje gjithë kohës të këti që e ke zjedhur. Me zjedet vjedhura, je i dënuar të kesh një qeveri që thotë unë votën e këti e marë dhe kur së ma jepë, këshu që vraft vetën se unë kam punën time. Êshtë absolutisht e qartë se ka vetëm një mënyrë për dalë nga familja e korruptuar e këtyre vëndëve. Dhe kjo mënyrë është zjedhje të lira. Unë, unë nuk e di kush i ka fituar zjedhje të ndajqë, në kuptimin nuk e njofatë. Po jam i bindur që a i personë, që sot qeverisë komunën e dajqit ka vetëm një objektiv të garantoj sa më shumë para në mënyrë që të vjedhë zgjedhjet për të mbajtur këtë qeverin për shtetë në mënyrë që zbashku të ndajnë parat dhe pastaj këtë kandidoj prap që kjo qeveri t'i japi mundësi që të të marri para për të bajtur prapë të qeveri dhe me radhë dhe me radhë dhe me radhë. Po ku janë qytetarët e komunës këtu? Ku hynë këtu populli i dajqët? Ku hynë këtu problemet e popullit në dajqë? Ku hynë këtu problemet e familjeve të varfra? Ku hynë këtu problemet e punësimit? Ku hynë këtu problemet e tokës, e qmimit naftës, e kostos plerave, kimike, e kosës farërave, ku hynë këtu problemi i ujitjes tokës, po problemi i përmbytjes, ku hynë, s'kan lidhe fare këtu. Nuk kanë lidhe fare. Këtu ne jemi një situatë, ku qeveria thotë se cili për vete, zoti për gjithë. Kurse ne duam një qeveri që thotë se cili më vete dhe shteti për gjithë. Ky është ndryshimi mes nesh dhe atyre. Ne duam një shtet që të shërbejë të gjithë qytetarëve dhe ndërkohë një shoqëri ku secili të ketë mundësinë të bëjë rrugën e vet sipas aftësisë dhe meritës. Dhe s'fundi do doja që edhe njërë tjetër shumë sigjerisht të falenderoja rogun që u bë se bebi për këtë takim dhe do doja t'ju siguroja që fitoria e të arshme është e gjitha në dorën ton Ndryshimi i të arshme është i gjithi në dorën ton Unë nuk besoj se pas atyre të vidit 1900 e 92, Shqipria ka pasur zgjedhje më të rëndësishme dhe u thkrysh më kritik se sa a i i vitit 2013. Viti 2013 do të përcaktoj shumë qka jo për 4 vitë dërshmë, po për një dekadë. Dhe në vidin 2013 gjithë ne kemi detyrimin që t'i japim Shqipëris dhe t'i japim qyteteve dhe fshatrave të këti vëndi, po t'i japim dhe kombit shqiptarë si tërë, mundësin që të rimarë frymë lirisht. Mundësin që për mes zgjedesht lira të zgjedh qeverin që meriton. Dhe mundësin që qeveria e dalë nga lira, të jetë gjdo ditë e shqetsuar për si të ju shërbej më mirë njerëzve. Jam i bindur që ne do realizojmë të realizojmë këtë. A shtu si jam i bindur që ne sot kemi të gjitha plagët e nevojshme në trup për të mos neglizhuar as një detaj të betejes dhe për të bërë cop-cop makinerin e manipulimit të saliut. Ne do të zbrapsim atë makineri. Kemi njëmi e një arsye për të bërë këtë gjë, dhe kemi të gjitha zëmrat dhe gjitha mundit që nga duen për të garantuar se në asë një qëndër votimi nuk do të ketë më komisioner të cilët do të mbyllin syt apo do të marrin pies në krimin që qojnë në burg ata që e bën këtë krim në dajqë. Sot në në liqë e kemi sankcionuar hapjen e gjdo kutije ku ka bas për dyshim, ashtu si kundur kemi rritur edhe dënimet për gjitha ta që marim pjesë në manipulim. Por mbi gjitha sot, ne kemi rritur mjaftu shmërisht vetë dijen, brënda partijës socialiste, brënda popullit opozitar, se tek fundit fare është mënyra si voton që përcakton dhe mënyrën se si do qeverisësh. Dhe se mënyrën se si ne do të votojmë, do të vendosim vetë duke mos lejuar që një vote vetme të mund të keqë përdoret dhe të shpërdorohet nga kriminel profesionist zjedhjesh. Kjo është detyra jonë dhe ne do të përmbushim bashkarisht këtë detyra. Por, nuk është një detyra që e ka dikush dhe se ka dikush tjetër. është i detyri që e kemi të gjithë së bashku. Dhe jam i bindur që kur të bëhen përsëri zjedjet në dajqë, kjo që ne pam nuk do të ndodhi ndodhima. Dhe jam i bindur që pikërisht sepse rogu mori përsi për të bëj këtë betej, edhe zjedën dajqë sot do t'jen të lira, dhe të ndeshme. Dhe lirin dhe ndeshmërin e tyre do të garantojnë gjitha ta që janë këtu sot nga dajqi dhe që ndjehen të në përkëmbur nga kylloj procesi kriminal. Kjo është rruga mi dhe në këtë rrug ne nuk kemi asë një rezultat tjetër të mundëshëm përveç fitores. Ne Do të fitojmë zjedjet, jo për të ndruar një kryeministër me i tjetër, për të hequr një kryeministër më të shkurëtër dhe për quar atje një më të gjatë, as për të ndruar ca ministra me ca tjerë dhe një parti me një tjetër dhe të vazhdoj avazi i ditlindjeve me zarfa në për ishuj dhe në për restorante. Ne duham që për mes fitore zjedheve të ndryshojmë historin e këti vëndi, të ndryshojmë kapitullin në librin e këti transicioni të stërzgjadur. Të hapim një faqe të re, ku gjithë eksperienca e këture viteve të shërbej si një bazë për të mos përsëritur gabime të shkuarës dhe ku ndërthurja gjithë gjeneratave dhe gjithë energjive na e për që të shkojmë më shpejt drejtë Ju falenderoj shumë dhe në mënyrë posaqme falenderoj gjitha ta që i shokë tu për herë të parë prej që tha janë demokrat pak nashur, unë ditë ju themi gjë, uh, unë un ditë ju themi gjë, demokrati pak nashur është socialist demokratik. Kështu që gji, alternativa... Alternativa për gjithë demokratët e pak është socializmi demokratik. Kush fiton më shumë, do paguaj më shumë. Kush fiton më pak, do paguaj më pak. Shërbimet si pas nevojës, jo si pas gjepit. Këtu ndajmi ne me demokratët e pak nëqërë.